Presidenti ja njofton liderët të BE-s për planet e reja të Serbisë për sulme dhe destabilizim. SBA përsërit se Kosova obligohet ta themeloj asociacionin, por pa kompetenca ekzekutive. Flet zëvendës kryeministri Bislimi, gabohet opozita, Kosova ende se ka pranuar draft statutin për asociacionin. Qeveria merr disa vendime hap edhe kuletën, ndan nga 100 euro për pensionist e fëmijë. Mirëmbrëma të ndëruar shikues, mirë se vini në edicionin qendror të lajmeve në RTK. Në Bruxelles, u mblodhën liderët e bashkimit evropian, të ftuar janë edhe ata të 6 vendeve të Ballkanit përëndimor në një summit që synon qartësimin e shumë paqartësive. Kosova përfaqësohet nga presidentja e Republikës Vjosa Osmani, para mbledhjes së summitit, Osmani tha se liderët e BE-s do t'i informoj për disa çështje, mes të cilave edhe rrezikun nga destabilizimi i rajonit që vjen nga Serbia. E kjo bazuar në informacionet që ka shteti i Kosovës. Liderët e Bashkimit Evropian u informuan sot nga Kosova se Serbia po planifikon sulme të reja. Presidentja Vjosa Osmani deklaroi në Bruxelles se këto do t'u thotë liderëve të Unionit në kuadër të samitit Bashkim Evropian Ballkan Perëndimor. Unë do t'i informoj sot të gjithë liderët evropian për informatat që institucionet tona të sigurisë së bashku me partnerët i kanë mbledhur në këtë drejtim, sepse këto janë alarme të cilat të gjithë ne së bashku duhet i marrim shumë seriozisht dhe të veprojmë si preventiv në mënyrë që Serbia mos të lejohet më ta destabilizoj rajonin tonë. Presidentja tha se samiti po mbahet në kohë të vështirë për Evropën e botën për shkak të disa konflikteve, por deklaroi se këto raste dëshmojnë rëndësinë për paqe e siguri në Ballkanin Perëndimor. Megjithatë, u shpreh se kjo nuk vlen për të gjithë. Akoma Serbia udhëhiqet nga njerëz të cilët dëshirojnë ta kthejnë prapa rajonin tonë në vitet e 90-ta. Ne nuk duhet ta lejojmë një mentalitet dhe një logjik e tillë të triumfojë. Prandaj po punojmë me partnerët tanë në Bashkimin Evropian në mënyrë që të rritet siguria në Kosovë dhe sidomos në aspekti sigurisë rreth kufirit me Serbinë. Presidentja foli edhe për masat të BE-s ndaj Kosovës, duke shtuar se përheqjen e tyre duhet të vendosen ato ndaj Serbisë, marrë për bazë faktin e agresionit të kryer nga Serbia me 24 shtator. Për fat të keq, deri tani nuk ka pasur ndonjë veprim, dhe nëse vazhdohet pas një veprim ose mas në raport me Serbinë, Serbia do ta marrë këtë si një lloj nxitje. Samiti i Bashkim Evropian Ballkan Perëndimor po mbahet me ftesë të presidentit të Këshillit Evropian Charles Michel. Paraprakisht, shefi diplomacisë së Bashkimit Evropian Josep Borrell deklaroi se samiti synon të krijojë lidhje më të ngushta midis BE-s dhe rajonit. Sipas tij, zgjerimi është një investim geostrategjik në paqe, siguri dhe prosperitet. Për më shumë rreth samitit të liderëve të BE-s dhe të Ballkanit Perëndimor që mbahet në kryeqytetin evropian, do të lidhemi drejt për drejt me gazetarën tonë në Bruxelles, Gjeraqina Tuina. Përshëndetje Gjeraqina. Cilat janë pritjet nga samiti liderve të BE-s dhe Ballkanit Perëndimor? Po, është ky samit e të rëndësishëm marë parasysh kontekstin geostrategjik dhe agresionin rus në Ukrainë, ku Bashkimi Evropian ringjalli ambicjet për pranimin e shteteve të Ballkanit Perëndimor në familjen evropiane pas gati 2 dekadash të asaj që quhej lodhja dhe mosgatishmëri që të pranohen shtetet e reja. Në këtë kontekst është edhe fakti se pas 2 dekada kur ky samit ishte mbajtur vetëm periodikisht, praktikisht vetëm 2 herë në 20 vjet, nga viti 2020 ky samit mbahet 1 herë në vit dhe ka fuqinë e vet sepse konfirmohet edhe 1 herë gatishmëria e Ballkanit Perëndimor e Bashkimit Evropian që të pranoj Ballkanin Perëndimor. Natyrisht ka edhe tema të pakëndshme në diskutimet që po mbahen në mes të 27 liderve të BE-s dhe 6 liderve të shteteve të rajonit, përfshirë këtu edhe çështë procesin e normalizimit të raporteve mes Kosovës dhe Serbisë, si çështje më neuralgjike që konsiderohet këtu në Bruxelles, zgjidhja e së cilës do të qetësonte të gjitha rrethanat në rajon. Në këtë kontekst do miratohet në fund të takimit edhe deklarata e përbashkët e liderve evropian, me anë të së cilës do të ftohen Prishtina dhe Beogradi që në frym të kompromisit, të qasen proceset e dialogut dhe të punojnë drejt arritjes së marveshjes gjithë përfshirëse
gjithashtu dhe tëftohen si Kosova, ashtu dhe Serbia, që të përmbahen nga veprimet apo prononcimet për qarëse të cilat nuk e ndihmojnë klimën e dialogut. Elementi më i veçantë në deklaratën përfundimtare i referohet jo Kosovës, por Serbisë dhe ftesës së qartë dhe të prerë të liderve të bashkimit evropian që të vendosin sankcione kundër Rusisë dhe të punojnë drejt shmangjes, drejt parandalimit të shmangjes të tyre. Pikrisht këtu qëndron problemi nëse të gjitha shtetet e Ballkanit do të përshtaten me këtë deklaratë, sepse është deklaratë që e miratojnë liderët, mirë po pritet nga shtetet e rajonit që të përshtaten deri më tani, 5 shtete kanë konfirmuar përshtatjen, i vetmi shtet që ka problem me tekstin e kësaj deklarate, Serbia, akoma nuk e ka konfirmuar dhe pritet në fund të takimit të shihet nëse do t'i bashkangjitet kësaj. Si pas zyrtarëve evropian, përshtatja nuk është në detyrim i shteteve, mirë po, mos përshtatja dërgon sinjale negative në Bruxelles rreth orientimit geostrategjik të shtetit përkatës dhe vën në pikpyetje nëse ai shtet në fjalë i ndan vlerat e përbashkëta evropiane. Faleminderit për këto informacione, Gjeraqina. Kryesues të komisioneve të punëve të jashtme të parlamenteve të 12 vendeve evropiane kërkojnë nga Bashkimi Evropian që Kosovës t'i hiqen masat ndëshkuese. Këtë kanë bërë përmes një deklarate të përbashkët drejtuar përfaqësuesit të lartë për politikë të jashtme dhe zëvend presidentit të Komisionit Evropian Josep Borrell dhe përfaqësuesi special të BE-s për Ballkanin Perëndimor Miroslav Lajçak. Kryetarët e komisioneve për punë të jashtme që e kanë nënshkruar letrën janë nga Britania e Madhe, nga Gjermania, Çekia, Irlanda, Lituania, Estonia, Belgjika, Kroacia, Italia dhe Bullgaria. Për këtë letër reagoi edhe presidentja Vjosa Osmani, e cila duke rikujtuar se masat e vendosura nga BE-a ndaj Kosovës duhet të hiqen. Falenderoj kryesuesit e komiteteve parlamentare të 13 shteteve evropiane. Shtetet e Bashkuara të Amerikës sërish konfirmojnë se asociacioni nuk duhet të ketë kompetenca ekzekutive dhe as të jetë nivel i tretë i pushtetit. Ambasadori amerikan në Kosovë Jeffrey Hovenier zgjodhi pikrisht Mitrovicën për të sqaruar se askush nuk e do edhe një republikë sërbe sikurse në Bosnjë-Hercegovinë. Shtoi se formimi i tij është obligim i Kosovës, ndër të tjera foli edhe për marrëveshjen e nënshkruar mes Kecit e Elektroserverit. Rikurtoi se energjia e shpenzuar duhet të paguhet. Zgjodhi një qytet tjetër të flasë për asociacionin, por mesazhi ishte i njëjtë. Ambasadori amerikan në Kosovë tha në Mitrovicë se asociacioni nuk duhet të ketë kompetenca ekzekutive dhe as të jetë nivel i tretë i qeverisjes. Madje shprehu habin me komentet e kritikat për draft statutin e tij. Qëndrimi i Shteteve të Bashkuara ka qenë i qartë. Ne besojmë se asociacioni i komunave me shumicë serbe duhet të jetë në përputhje me kushtetutën aktuale të Kosovës dhe në përputhje me vendimin e gjykatës kushtetuese. Nuk duhet të ketë një qeveri të shtresës së tretë, nuk duhet të ketë kompetenca ekzekutive, ne nuk duam një tjetër Republikë Srpska, nuk duam diçka që mund të ndikojë negativisht në funksionimin e Shtetit të Kosovës. Hovenier foli edhe për mundësinë e largimit të kryetarëve të komunave në veri të vendit sipas udhëzimit administrativ, e cilësoi hap drejt shtensionimit të situatës. Ne presim që të gjitha institucionet në Kosovë në të gjitha nivellet të bëjnë gjithçka që është e mundur për të lehtësuar zbatimin e plotë të këtij udhëzimi administrativ që i siguron qytetarët që të mund të ushtrojnë të drejtën e tyre demokratike. Diplomati amerikan rikujtoi se SBA-ja e mirëpret marrëveshjen e nënshkruar në mes të Kecit dhe Elektroserverit. Tha se të gjithë duhet ta kuptojnë se rryma e shpenzuar duhet paguar. Ne presim zbatim të shpejtë këtij udhërrëfyesi që në fakt i ka disa afate të cilat janë të kaluar, gjë që është zhgënjyese. Unë e mirëpres arritjen e marrëveshjes mes Kecit dhe Elektroserverit. Është komplikuar, ka shumë punë teknike për të bërë. Mes tjerash, ambasadori foli edhe për kërkesën për urdhër arrestin ndërkombëtar për Milan Radojčićin. Nuk mund të them me saktësi se si do të përgjigjet apo mos përgjigjet Serbia ndaj një kërkimi me alarm të kuq nga Interpoli. Alarmi kuq thjesht kërkon nga qeveritë që potencialisht të arrestojnë dikë bazuar në procedurat legale të një vendi, por ka raste që shumë vende nuk veprojnë për ekstradim duke u bazuar në këtë alarm të kuq. Ka edhe mjaft kushtet e tjera.
O venier për sëriti se personat përgjegjës për sulmin kriminal të 24 shtatorit në Banjsk duhet të mbahen përgjegjës, dhe fase këtë SBA-ja ja ka bërë të qartë edhe servis. Këto deklarime, diplomati amerikan i bëri pas një diskutimi me student në Mitrovicë. E zëvendës kryeministri i Kosovës, Besnik Bislimi, në një intervistë për RTK Prime, deklaroi se qeveria nuk e ka pranuar draftin e asociacionit, por është pajtuar që ai të dërgohet në gjykatën kushtetuese. Bislimi akuzoi opozitën e tanishme për deklaratat e tyre rreth asociacionit. Madje ai ka thënë se ka disa shembuj që opozita është në vijë me Serbinë. Zëvendës kryeministri foli edhe për ndarjen buxhetore nëpër komuna. Ndjekim në vazhdim një deklaratë të Bislimit, kurse intervistën e plot mund ta ndiqni sonte në orën 21 në RTK Prime. Kjo narrativ është duke për në shpëndohat qëllimisht edhe gabimisht. E ta shpjegojmë tani, zëvendës kryeministri, ju nuk e keni pranuar këtë draft? Jo, asë një rast. Qeveria Kosovës vetëm ka thënë kështu. Procesi i veprimeve në zbatimin e marrëveshjes së Brukselit i ka disa faza kur bëhet fjalë për draft për vendkrijimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe, ku njëra prej fazave është dakordimi qeverisë që një draft ta ndërkojë në gjykatë kushtetuese. Në këtë draft statut që ju e keni, zëvendës kryeministër, pyetja ime është konkrete, a përmendet rezoluta 1244 në preambul? Po. Si përmendet rezoluta? Tashun, nuk e kam... Edhe pse duhet përmendet? Nuk e kam draftin përmendet, po tash për këtë përgjigjen ata që kanë draftu. E kemi pas letë në shtamë bëlla faqë me vëqicim, kur kanë thonë edhe opozita juve me ndonë kështu si Serbia, ju me ndonë i ndryshe, do të shdo... Kjo është të rëndzëve, së kryeministër. Po atër së një lajë qakë pëse nga ka thonë këtë akuzë. Isa Mustafa thotë që one kam kërku nenin për të dërgu në kushtetuse, për arsye se në Bruxelles, në negociata më është thonë që këta e ka kërku Serbia në më. Ka dokument për këtë zëvendës kryeministër apo është thënë kështu? Jo, mund ta pyetni Bashkimin Evropian. Në qoftë se kjo që ne po e bëjmë tani ose paske ka pas na paska prezantu tani, qenë ka super zajadnic, ku është problemi të vëqis i cili po thotë nuk pedu super zajadnicën, po përduat zajadnicën e Isa Mustafës. Merë raportimin e GAP-it, diskuton me çdo student të mirë të ekonomisë, të tregon që është një manipulim i pastër statistikor. Zëdhënësi i KQZ-s Valmir Elezi në një deklarim para medjave ka thënë se kanë pranuar në adresën zyrtare tri kërkesa të ndara nga kryesuesit e kuvendeve komunale të Leposaviçit, Mitrovicës së Veriut dhe Zubin Potokut. Elezi tha se nga komuna e Zveçani deri më tani nuk kanë pranuar një kërkesë të tillë. Të tre kryesuesit e kuvendeve komunale kanë kërkuar nga KQZ që ti ofrojmë informata zyrtare për antarët e grupit të inicues se a janë votues të komunave përkatëse. Dhe së dyti, të njëjtit kanë kërkuar që t'i ofrojmë informatat lidhur me numrin e përditësuar të votuesve të regjistruar në këto komuna mbi bazën e të cilit për llogaritet numri minimal i nevojshëm i nënshkrimeve prej 20%. Nga komuna e Zveçanit, deri më tani do thotë, ne nuk kemi pranuar ndonjë kërkesë të tillë, nëse eventualisht pra paraqitet një kërkesë e ngjashme, sigurisht se Komisioni Qendror i Zgjedhjeve do ta trajtojë ngjashëm sikurse këto kërkesat tjera. Qeveria vendosi që këtë fund vit i gëzoj fëmijët e të moshuarit. Ata do të marrin nga 100 euro, derisa pensionistët këtë shtesë do të marrin gjatë javës në vazhdim, fëmijët do të marrin në fund të vitit në gjirologarit e njëta të prindërve ku i marrin edhe shtesat nga 10 euro. Ekzekutivi mori edhe disa vendimet të tjera. Premtimin se çdo vit fëmijët do të përfitojnë nga 50, 100 apo 150 euro varësisht nga të ardhurat e prindërve. Kryeministri Albin Kurti tha se po e mban, kjo pasi qeveria që drejton, vendosi që fëmijët dhe pensionistët të përfitojnë nga 100 euro këtë vit. Si vjet kemi vendosur që të gjithë fëmijët pa dallim të përfitojnë nga skema dhe shuma e përfitimit të jetë 100 euro. Për të gjithë pension marsit, këtë fund vit, me qëllim të lehtësimit të kostos së jetesës për këtë kategori të cenueshme, do të miratojmë shtesën e njëhershme prej 100 euro përveç pensionit të rregullt mujor që marr.
E detaje për shtesat financiare për fëmijët e pensionistët dha ministri financave Hekuran Murati. Për të gjitha nënat dhe prindrit që marrin shtesa për fëmijë, do të njoftojmë me kohë pra gjatë ditëve në vijim se kur do të procedohet shtesa prej 100 euro njëhershme për të gjithë fëmijët në kuadër të skemës së rregullt që ata marrin pra për shtesat për fëmijë. Dhe transferi bëhet në llogarinë ekzistuese, pra nuk ka nevojë as aty të bëhen ndryshime të tjera. Gjithashtu përveç buxhetit prej 161 milion euro, qeveria ndau për FSK-n edhe 40 milion euro shtesë, duke plotësuar kriteren e NATO-s për financim në mbrojtje që është 2% të brutoproduktit vendor. Ekzekutivi vendosi për ndarjen edhe të 4 milion euro mbështetje për biznese, bujqit e dëmet nga vërshimet e shtatorit dhe janarit, përveç tjerash, qeveria ndau edhe 26 mil euro për FSK-n simbolim të shpenzimeve për koncertin në Rno për me tregue. Përveç vendimeve në mbledhjen e qeverisë, kryeministri Albin Kurti foli edhe për rezultatet e dobta që nxënësit kosovar treguan në testin PISA. Sistemin arsimor ai e cilësoi me defekte kronike strukturore, duke parashtruar edhe një kërkesë për mësim dhënësit. Natyrisht që jemi të shqetësuar me rezultatet e testit PISA për vendin ton, të cilat treguan për defekte strukturore e kronike të sistemit arsimor që shtrihen gjatë në të kaluarën e shoqërisë son dhe nuk do të mund të regulohen as për një herë e as shpejt. Testi PISA po tregon që në fëmirin relativisht të hershme, diçka nuk po shkon mirë. Qeveria angazhohet për kushtet të mirat punës, të mësim dhënjës e të mësim dhënjës, ndërka që mësim dhënësit duhet të kujdesen që të motivojnë, inspirojnë dhe të garantojnë që nxënësit po mësojnë dhe po dinë. Diskriminues për disa komuna vazhdon të konsiderohet buxheti për investime të reja kapitale për vitin 2024. Rreth 60% e tij sipas Institutit GAP u është ndar katër komunave që udhëhiqen nga lëvizja vetëvendosje përkatësisht Zhilanit, Kamenicës, Shtimës e Podujevës. Kjo edhe ka ngritur përplasje mes pushtetit dhe opozitës. Këta të fundit janë të bindur se nga qeveria ka pasur favorizime, por kjo kundërshtohet nga Ministri Financave. Deputetët e opozitës vazhduan debatin rreth ndarjeve buxhetore të qeverisë për komunat. Sipas tyre, pushteti po i dënon qytetarët që nuk mendojnë si ta. Deri dje kanë promovuar që do të kenë për barazi, ndërsa sot po tregojmë më së miri me veprime konkrete që asesë nuk janë për barazi, por janë për diskriminim dhe për të dënuar gjithë ata që nuk mendojnë si ata. Është mjaft shqetësuese mos ndarja e barabartë për komunat, për qytetarët që jetojnë në ato komuna që përfitojnë, por ja që kemi një qeveri që në fokus e ka petkun, partia, klanët dhe ato projekte që i menaxhojnë më lehtë dhe përfitojnë më shumë. Në të gjitha projekte të cilat janë konsideruar vitale, kemi qenë shumë mbështetës, sikurse edhe tek rasti i marrëveshjes ndërkombëtare për mbrojtje solare të Prishtinës. Pretendimet për favorizim të komunave ku qeverisë lëvizja vetëvendosje i mohon Ministri Financave Hekuran Murati. 13 milion euro është prej zhurma që përbohat. Kështu që konsideroj edhe njerë që është e pa drejt, të bohat një sulmi tilë, e për më tepër është pashtu e pa sinqert dhe ju e dinitetshme që të tentohet që përmes pasqyrimeve të informatave gjysmake të krijohet një përshtypje që qeveria po diskriminon dikur. Në Asociacionin e Komunave të Kosovës thonë se buxheti për investime të reja kapitale për 22 komuna do të jetë më i ulët gjatë vitit të ardhshëm. Kemi komunën e Deçanit, e cila do të ketë minus rreth 700 mijë euro. Komuna e Ferizajt, minus rreth 777.468 euro. Kemi komunën e Fush Kosovës me 442.386 euro minus. Gjatë ditës, Komisioni Parlamentar për Buxhet ka miratuar një pjesë të raporteve me amandamente të komisioneve tjera funksionale, si dhe raportin vjetor për vitin 2022 të fondit të kursimeve pensionale. Në Gjakov vazhdojnë mos pajtimet mes pozitës e opozitës lidhur me faljen ose jo të 100 eurove nga tatimi në pronë.
Ndonëse afati qeverisë i cili ishte deri me 8 dhjetor për faljen e tatimit tashmë ka skaduar, vendosje në këtë komunë që është në opozit, kërkon që të mbahet një seancë në lidhje me këtë çështje, por atyre u mungon një nënshkrim. Vetëm një nënshkrim u mungon këshilltarëve nga rrallët e vetëvendosjes në kuvendin komunal të Gjakovës për thirrjen e një seancë të jashtëzakonshme. Ata kërkojnë që komuna të falë qytetarëve nga 100 euro të tatimit në pronë sipas vendimit të qeverisë. Vetëvendosja akuzon pushtetin komunal se nuk dëshirojnë t'i falin këto borxhe, por nuk e kuptojnë pjesën tjetër të opozitës për ikjen nga ky debat. E kuptoj ata që ishin në koalicion me qeverisë që nuk na dhanë nënshkrime sepse si pas tyre rrezikoi edhe koalicioni, mirë po nuk e kuptoj pjesën opozitore të cilët ngecën. Meqë edhe shefi i këtij grupi nuk më është përgjigjur, që zakonisht ne komunikojmë, bashkëpunojmë për pika të rëndësishme për qytetarët, por besoj që ka pas turpë edhe më thonë jo. E për çfarë arsye ai e ditë më mirë se e shefi i grupit të këshilltarëve nga rradhët e LDK-s te Kishala thotë se në parim janë për faljet e borxhit, por konsiderojnë se vendimi i qeverisë është populist, prandaj nuk e përkrojnë atë. Një vendim populist për qëllime elektorale që ne një gjatë tillë nuk e përkrojnë. Kërkesa jonë e vazhdueshme ka qenë gjithsesi ndodh një falje e tatimin pronë, por jo t'ju padrejtësisht t'ju merret komunave, por Ministria Financave përmes projekteve konkrete. E drejtori për buxhet e financa Durim Halilaj thotë se qytetari i Gjakovës është i njoftuar për uljen e normave tatimore, siç është ajo e tatimit në pronë. Sipas tij, kjo më së miri do të vërtetohet nga 1 janari në faturat e tyre. Zbritja tash me norma të reja është 1.3 milion euro zbritje, që i vjen praktikisht të kenë uljen e tatimit në pronë dhe më shumë se viti fiskal 2022. Normat që janë përcaktuar në bazë ligjit janë minimale, për të gjitha parcelet është 0.010, po ashtu të banimi primar tani me lirohen edhe shtresat sociale të cilat nuk do të paguajnë fare ta tempron. Zyrtarët e vetëvendosjes në Gjakov po ashtu kritikuan udhëheqjen komunale edhe për rritjen e taksave tjera, siç është ajo grumbullimi të mbeturinave dhe pagesën për qerdhe. Kuvendi i Kosovës nesër do të mblidhet në një seancë plenare për të shqyrtuar në lexim të dytë projekt ligjin për ndarjen buxhetore për vitin 2024. Ndërkohë, kryesia e sindikatës së zjarpikësve të Kosovës ka njoftuar që në shenjë pakënaqësie me kushtet e punës dhe mos planifikimin buxhetor për zjarpikësit të mbajë një protest para objektit të qeverisë së Kosovës. Në njoftimin e kësaj sindikate, mes tjerash, thuhet se protesta organizohet me qëllim që qeveria e Kosovës të dëgjojë zërin e zjarpikësve dhe të shqyrtojë urgjentisht gjendjen e krijuar. Telekomi i Kosovës po e përmbyll vitin me një fitim rreth 6 milion euro neto. Kështu bëri të ditur menaxhmenti i ndërmarrjes në një takim të fundvitit me media. Për herë të parë që nga viti 2014, Telekomi i Kosovës po e përmbyll këtë vit me 5.9 milion euro fitim neto. Kështu tha kryeshefja ekzekutive Burbuqe Hana. Fitimin e gjeneruar jemi duke e kthyer në investime teknologjike për modernizim të rjetit mobil, fix dhe sigurisë së rjetit. Shpenzimet operative në nivel të kompanisë janë reduktuar në djeshëm, duke u kujdesur maksimalisht për menaxhimin e duhur me paron publike. Investimet në infrastrukturën e telekomit u kthyen pas sigurimit rreth 20 milion eurosh nga qeveria si aksionar i vetëm i ndërmarrjes. Faza fundit, e cila modernizon plotësisht rrjetin Vala, është faza 3, jemi në proces të tenderimit. Në këtë proces, që mendojmë ta jemi shumë afër ta përmbyllim para viti 3, ta kemi fituesin e kësaj kontrate, implementimi këtij procesi do të fillojë në maj. Prishtina do t'jetë para, kryeqendra, thotë Prishtina presim që para verës ashme të jetë e modernizuar me teknologjinë 4G plus dhe 5G. Kjo ka rezultuar që në vitin, në këtë në periudën janar nëntor 2023, fitimi operativ me konë 11.4 milion euro, ndërsa fitimi neto 5.9 milion euro, që nëse e morë me vitin më dëpë në këto 5 vitit e fundit, që e konë vitin 2019, ku këna pas humbje operative 4.7 dhe humbje neto 22 milion euro.
Deri në janar të vitit 2023, Telekomi të Kosovës i është ndalur investimet në projekte kapitale në një periudhë prej 10 vjetësh. Ndërmarrja ishte futur në telashe financiare pas dështimit të shitjes së 75% të aksioneve në procesin e privatizimit të pjesëshëm. Në dhomat e specializuara të Kosovës në Hagu mbajt seancë ndaj ish deputetit dhe ish eprorit të UÇK-s Haxhi Shala. Gjykata speciale konfirmoja këtë akuzë ndaj tij, i cili po akuzohet për pengim në administrim të drejtësisë. Shala shfrytëzoi të drejtën të mos deklarohet për akuzat dhe sqaroi se në një deklarim të tillë do ta bëjë në seancën e radhës, pasi ti marr të gjitha shkresat e zyrës së prokurorit të specializuar. Dëshiroj t'ju pyes, zoti Shala, nëse ne keni pas mundësi të diskutoni akuzat në aktakuzën e konfirmuar me avokatin tuaj, dhe nëse jeni përgatitur aktualisht të bëni deklarimin tuaj. Nëse doni të vetë deklaroni tani, ju kërkoj të çojnë në këmbë dhe të bëni vetë deklarimin tuaj, zoti Shala. Materialet nga prokuroria nuk mund të deklarojmë sot, po lëm për seancën tjetër. Në Prishtinë, Lëvizja Vetëvendosje mban tubim në mbështetje të listës Beteja Politike Vazhdon Shaib Kamberi, e cila garon në zgjedhjet për Parlamentin e Serbisë. Aty mori pjesë edhe kryeministri Albin Kurti. Ndjekim në vazhdim një deklaratë të tij. Ky bashkim është dëshmi që mund të jemi edhe për pluralizëm politik, edhe për unitet kombëtar. Mund të jemi edhe patriot, edhe demokrat. Andaj, beteja e këtij politike me siguri që është e drejt për nga karakteri saj, andaj edhe rruga para saj është e drejt edhe mirë, edhe cilën e kemi mbështetjen tonë dhe para se gjithasht përgëzimin tonë për këtë bashkim të cilin e keni arritur. Dëruari kryeministër, unë vlerësoj prezencën tuaj këtu, jo vetëm si një dëshmi për mbështetjen tuaj ndaj listës tonë, por si një kontribut të jashtëzakonshëm në stabilitetin rajonal që po ofroni me këtë rast, sepse duke i kërkuar shqiptarëve që përmes rrugës institucionale të luftojnë për të drejtat e veta, ju e bëni të kundërt në asaj që e bën presidenti serb. E kryetari aktual i Preshevës, Shqiprim Arifi, i cili garon gjithashtu për deputet në kuvendin e Serbisë, e ka quajtur përqarës kryeministrin e Kosovës, Albin Kurti. Reagimi i tij vjen pasi Lëvizja Vetëvendosje, partia që e drejton kryeministri Albin Kurti, ka dalë hapur në mbështetje të listës Beteja Politike Shqiptarve Vazhdon Shaib Kamberi në zgjedhjet e 17 dhjetorit në Serbi. Radio Televizioni Shqiptar dhe Radio Televizioni Kosovës thellojnë bashkëpunimin. Sot, gjatë një vizite në RTS Kuksi, drejtori përgjithshëm i RTK-s, Shkumbin Ahmet Xhekaj, tha se vizita do t'i shërbej bashkëpunimit me këtë medium të një rëndësie të veçantë për Kosovën, si në aspektin programor edhe në atë infrastrukturor. Drejtori përgjithshëm i Radio Televizionit Kosovës vizitoi ambientet e Radio Kuksit së bashku me stafin e tij. Gjatë vizitës së tij, drejtori Shkumbin Ahmet Xhekaj tha se do të rrisim bashkëpunimin mes RTK-s dhe RTS Kuksit. Vi këtu në një radio e cila ka kontribuar shumë për informimin dhe edukimin po ashtu të shumë brezave edhe në Kosovë, për gjithë atë çfarë ka transmetuar sa i përket edhe kulturës dhe traditës shqiptare dhe ka mbajtur një farë forme gjallë edhe le të themi ndjenjen atë dashurisë. Jemi dakorduar që të vimë dhe ne të shohim se në çfarë kushte punojnë dhe absolutisht që ne të dakordohemi për hapat e tjerë të bashkëpunimit, qoftë programor, qoftë edhe në aspektin teknik. Është një vizitë jo vetëm mes kolegësh, por edhe një vizitë vëllazërore pasi dihen marrëdhëniet e Radio Kuksit, Radio Televizionit Shqiptar me Radio Televizionin e Kosovës, që besojmë që hapat e tillë ndihmojnë mjaft në bashkëpunimin që do kenë dy institucionet mediatike në të ardhmen. Drejtori i Radio Televizionit Kosovës zhvilloi edhe një takim me kryetarin e bashkisë Albert Halilaj, ku diskutua mbi mënyrat e bashkëpunimit në fushën në artit dhe kulturës si dhe mbështetjen që do i japin RTS Kuksit. Shpresoj që në të ardhmen ta nxisim edhe bashkëpunimin dhe me të aktiviteteve kulturore kryesisht, që Prishtina me Kuksin duke qenë edhe zona kufitare. Bashkënaqësinë që ose më me kontribut diçka në bashkëpunim, po njëkohësisht edhe mendoj për voja të ndryshme që më fuqizuat dhe transmetuesi publik i Kuksit si radio televizioni. Mbështetja e Radio Televizionit të Kosovës pritet të konkretizohet në pajisje dhe infrastrukturë për radio dhe RTS Kuksin.
Koalicioni OJCV për mbrojtjen e fëmijëve në Kosovë, KOMF, ka mbajtur ceremoninë e ndarjes së çmimeve vjetore për gazetar në fushën e mbrojtjes së fëmijëve dhe minjohjeve vjetore miki fëmijëve për kontribuesit në fushën e mbrojtjes së fëmijëve në Kosovë. Tre gazetar morën çmimet vjetore për gazetari, derisa minjohje u ndan për familjet strehuese.